mos ketë një gjarpër. O, sa të mirë jemi, moj aman. Dielli, versus. Qemi, a je mirë? Jo. Atë, si bose. Shi sa të shkojnë mi. Dëgjo, dale prit, prit se kam ftohtë. Tani, thjesht e hedhim, ha? Si mas vlerës që e pakta e pakta me 300.000 lekë këta, e kom marrë 4 quintal grurë. A më kupto, 4 quintal grurë. Sa i bje ke 5? 5. Ti kesh me jetë. Sa mirë? Pas ke punuar. Jo, pak. Po nuk pat ble. Po nuk pat ushqim. Ti a i ke të gjitha këto? Po, tashti jo. Jeni... E, a mos ka ndonjë gjarpër? A thua? Hajde, hajde se kam frikë! Ka frikë mos ketë ndonjë gjarpër. O Xhajo, lere grurin, hajde më merr mua! Hajde më merr mua! Hajde të përqafoj një. O, sa të mirë jemi, moj aman. Se ke shuti. Mirë, si je? A je lodhur? Unë kapuçin. E vuna pri. Pse e vura? Po s'e duroj këtë diellin fare. Dielli, versus. Qemi, a je mirë? Jo. Atë, si bose. Shi sa të shkojnë mi. Dëgjo, shyqyr që pun, pash një burrë që punon dhe gruaja rri. Po. Po, po, kështu është. Prit, prit atë. Të barabarta. Mbushin që ka të ta bëj edhe unë këtë gjënë. Hajde këtu se do ma... Po më doli ndonjë gjarpër, gjej vend ku të shkosh. Ku të shkoj? Gjej vend. Jo. Shiko si mu duk si gjarpër kë. Si e gjash? A je mirë, a je lodhur, a je mërzitur. Ka i shpi, si këni shku ju? Mirë ja. Ka me punë me halle? Po punë. Nga shpia mirë? Mirë, shyqyr Zot. Ti mirë? Mirë. Lodhesh? Po nga i shpia. Nxjerr lek? Lek? Ha më mos u anko. Ja pa të tregoj unë? Ha. Ja të tregoj unë. E shiko, janë dy dynym grurë këto. Dy dynym grurë. Dy dynym grurë. 80.000 lek i kam dhënë zetoj kur e kam punuar. Okej. Kam marrë 60.000 lek farën. 60.000 lek farën. Edhe plehrin kimik, superfosfatin. Aha. U bën e treta herë që po i hudh pleh tjetër kimik. Okej. Shikoj sa grurë është. Pse? Farat nuk janë mira. Nuk e dim se si janë. Vetëm se shkojmë i marrim, se s'kemi çfarë të bëjmë. Edhe plehrin po, toka do punu. Si me e lanë pa punu, sa kur të haj bukë në barë, që vjen e nej, ma mirë haj bukë në zojës time. Se është ma e mirë. E vërtetë është, sepse nuk e din se ça ju hedhin atyre. A, të lumtë krahi. E dyta, shpenzimet janë të mëdha. Për bujkun vetëm është kot. Shteti nuk të ndihmon fare. Po pse mor nuk e më ndihmon? Po pse nuk e di unë pse s'ndihmon atje, e din ato atje, sa të jenë rahat për vete. Unë marr 250.000 lekë pension. 250.000 lekë pension mu 40.000 lekë i marr ilaçe gjatë mujit. Po ça të bëj tash jemi detyru mu marrë me tokët. Nuk ka gjë më të mirë të merresh po, me jo, tokën. toka është, toka është. Është jeta më Vlera më e madhe. E madhe e gjithë jetës. Dale po, prit, prit se kam ftohtë. Se kjo është ujë këtu për shembull vjen. Po vjen në fund majt. Mm -hmm. Ujë duhet të jetë ma parë ujë të vadisë. Pa. Duhet të jetë ma përpara. Se ja, unë të kem ujë sot i hudh grunit, e vadis. Se ka nevojë. Pa. Se s'ka ra shi. Ujë kanali s'ka, kështu që. Tepër vështirë. Për fshatin, po tepër vështirë. Rinia kanë hek. Na kanë ikë të gjithë. Kanë hek rinia gjithë, kanë ngel veç pleqt. Ça të bëjmë me dy pleqt? Shiko sa simpatike e ke, mor. Oh, e di, ma e di, sa simpatike, po s'më hyn punë fare të Si s'të hyn në punë, mor? S'më hyn punë, se ja unë punoj, ajo thotë. Po kur shkoni në shtëpi përqafoheni. Po mirë, helbete ato të shise. Ha mos bëj sikur s'përqafohesh tani. Po, po, po. Po, pra. Dëgjo, a shiko ta shkela grurin gjuna. Nuk e zgjat gjuna. Edhe kështu e zgjat, po ju mirë. Mirë për zotin mirë. Ja dal ju shof juve që punoni. Shumë mirë kur del. Ju për zotin u thash na një, na një. Pastaj hapet, mbarojmë. Mos e luj, le se hidh një zilet vetë. Ha. Sa, sa pleh do? Kjo do e pak ta... Në me të në, në lek, po them, se s'marr vesh. Në lek po e thanim... Baj, s'ka që, baj një çikë. 15, 16, 30, Jo, s'ka që. 50.000 lek. 50.000 lek që ta ashtu të gjithën. E sa miell mund të nxjerrësh këtu? Ha, ta të regojmë të shikë. Ma jep, ma jep të të ndihmoj pak, hajde dim të dy. Jo, Ha, mos s'ka që se kam qef. Ma jep. Vlerës që duhet, ja ba ato ati. A është e rënda jo, he? Mirë ka, në Ha, tani thjesht e hedhim, ha? Si mas vlerës që e pakta e pakta me nxjerr vlerën, no? Aha. Duhet t'japi 5 quintal për dëlim, nuk i jep asnjëherë. 5 quintal për dëlim. Po. Tu, unë me bë me nxjerr 8 quintal grur, jam burri mirë. 8 quintal. 8 quintal i thon faleminderit, po nuk i nuk dhe japi. Më mëso si e bën? Hajde se inshallah. Para 2 vjet që e kam mjell, Mësoj se s'di më e kam falë dhe gruri kur e morëm. E ke fal? Po, po, valla shtire nuk e, s'u morëm me të fare mora, kam shu 200-300 mijë lekë këta, e kam morë 4 quintal grur. A më kupto, 4 quintal grur. E ka fare, thash dush, falë pas tu të bëj, nuk e du për vete fare. Tani në një vend apo të vazhdoj të hedh? Shu, shu, Ha. Hesh kështu me muja. Ha. A e duhet me shu, ta shë i vend për me që i bi gjithë, ha. E drejt, e drejt, e fare. A mos e të qanë ka shumë e vështirë, jo? Jo, më jo, jo, një gjë. Ha. Ne ko, ne kooperativës, ose të në veri, po thëmë, Aha. kur këtë punë e bëshin gratë që ishin shtatzan, që qëshin për fut leta fjalla. E, benin gratë shtatzan, punë e letë. Për fut leta. E, sa bukur. Ja, këtë që e bëj unë. Natyra është shumë e mirë, më Natyra është shumë e bukur. Se nuk rrinë kush ke, ke bujqësia. Si u pëlqen? Në shkon? Bujqësia është e rëndë, po është dhe e bukur. Kesh kushte, Po, edhe mbështetjen. pak kesh e dori dan, jetë e tuja atëherë përballohet. Kjo si orizi që itnin nuseve kur iknin. Hajde të bëhet më shumë si gjë. Oh, e kam dorën e mbarë. Dorën e mbarë. Dëgjo sa lek do m'japësh. Ja, kur bëhet gruri, hajde këtej, kur ta korrim edhe atëherë të më shife gruri të jap lekët. Do vi të shoh sa më është rritur gruri. Bëhet gjë si kam hudhën e I ke hu. Lum shindurët. Lum shindur. U bëft sa më shumë, Faleminderit. edhe ju të keni shëndet, fëmijët kenë shëndet. Ku i keni fëmijët? Hajde. Fëmijët janë shpërdan për botë. E kam Qa vendi në për botë? Dy goce e kam në Itali. Okej. Një në Gjermani, një qun e kam në Tiranë me gjithë, edhe i gocë në Tiranë. Sa i bje ke, ke pes? Pes. Ti kesh me jetë. Faleminderit. Sa mirë? Pas ke punuar. Jo, pak. Nuk e nuk e kuptoj. Le. E kuptoj, e kuptoj ai. A, e kuptova. Pes. Kush se kupton mi? Ha. Dëgjo, Urdhra. thoshin më përpara që ne lodheshim, ne kështu ama për të punuar në atë pjesë. E, e ka i ka dy vite. Gjaq. Bujqësia në gjë. Jam O the bujqësinë këtu. Po lere ma bujqësinë aty. Bujqësia aty është Ha. me mosh. Ja. Me mosh. Jo, jo, nuk është me mosh. A, me mosh është? Me mosh është. Po pse qa bën mosha? Po, po mosh. Pse s'lodhesh këtu, ti po lodhesh në Prit. shtëpi? Po ja. Një gjë. Ajo bima, po nuk u rrit, nuk ka vlerë. Po nuk u hit, nuk rritet. Nuk rrit. Po nuk rrit, po nuk pat pleh, po nuk pat ushqim. Ti a i ke të gjitha këto? Po, të shti jo. Jeni shumë të mirë. Faleminderit. Dëgjo, përveç grurit, çfarë ke mbjell tjetër? Asgjë tjetër. S'kam tjetër. Nuk ja vlen? Po, pa, e shta ne një bahçe tjetër të shtëpisë sipër. Po mirë, të paktën vetëm për veten tuaj. Po po. Kaq. Të, ma, të hani gjërat bio, se ne Po, nuk po, dim për ç'a atë ham. Dakor, po edhe ne bio në gjë tash. Ashtu ka ardhë koha. Është tepër vështirë me i përballë. Se shko me mor helmin, për shembull për grurin, nuk di se çfarë helmi merr. Po. Shko me merr ilaçet për pulat apo për zarzavatet atje, nuk di se si, se nuk janë të kontrolluara. Po bëjnë hile nga do. Nga hile një gjë. Po. I thamim në këtej, se nuk e di nga jeti. Unë nga Skrapari me origjinë. Qofsh në është. A, Ajo, nga poshtë si kjo? e ke emrin? Lediona, Lediona që shkon për fshatra, në për po, se fshatra. Po. të shoh sa herë. Aha. Kom pa gjithandej. Ë, I thamim në këtej se edhe ju nga Skrapari, edhe Skrapari Pa. malosh, nuk është. Pa. Ne këtej i thamim kur. Hakrim bitzot në shtëpis, Mbaroj që familja kemi. shkatrohet. E vërtet është. Gjithandej. Ne të shti, ne na ka hëngër krimi zot në shtëpis. I zot i shtëpis, merret me Halitin. Po, Me Halitin se pi sigara hashash, ha? po. E fut në burg. E kalp në për burg. Kurse tjetri, ministre, dali gjithë ato. Si nuk i gjen asgjë ata më? Ma nuk e di pra këtu ku ta gjejmë ne. Po jo. Këtu i Na keni futën fajt. politika, Jo, Ali. Jo, jo, po. Se Tani politika na ka katandisur këtu ku jemi. Politika na ka bën këtë formë që ngelet toka shumë. Që ngelet toka, që nuk kultivohet, Po, se që ikin të rinjt, rinia. që nuk punojnë, Po, nuk ikin bëjnë. rinia, se Çdo gjë nga ajo. Më të mirë. Po jeta Po më e dhe gjë, mirë. prap si vendi yt nuk ka. Si vendi jot i ka pas thënë djetë guri rënd peshon vend. vet. Vendi Ajo është e mira është të rrinë këtu të gjithë. Të punojnë këtu. Por si të rri rinia për shembull mosha A, mos jote të jemi ose dhe një çik ati, përtacna. Ati me ne këtu me pa Dëgjo, lek fare. Jemi dhe një çik përtacna. Jo, Jemi për zotin. jo gjatë. I brezin tuaj nuk e arrim dot, se ju keni punuar edhe Nuk është- punoni, jeni shumë me këmbë në tokë, doni familje, ndërsa tani ne jemi, he, ha, Mirë. një fjalë goje të mikës se s'merrem me ty unë. Njeriu Mirë. duron. E, Na e Ndrysho. pjesa është. Ndrysho. Po, prandaj Ndrysho kanë koha, se ardhur. një gjë. Drejt. Ne në kohën e jonë, radio ishin me autorizim fillim fare, E, pra. televizorët. Po tani Kurse çfarë po sot na ka dalë shohin sy televizo- Jo, televizorin e ke këtu. në xhep ti. A ke TikTok? Jo, s'ma. Mos mbaj xhaje se Nuk çka mbaj. të nda nga gruaja Nuk për mbaj, zotin. Jo, po s'ka me, po s'ka me, në mund datë tash s'ta prish punën ne. Nuk ndahesh? Si jeni një orë bashkë? 42 vjet Si jeni një orë A, bashkë? Me jo, ne jemi jo me Si jeni një? me shkojsi. me shkojsi, me në miqësi, me miq. Kur e keni parë njëri tjetrin si keni thënë? Po, po. Mos e kemi pa fare. Ashtu a? Jo. Vetëm kur ka ardhur te shtëpia. Ku ku mba ke shtëpia, se me shkojsi, e Po kupton. po mos të të pëlqenta. Budalla, ha? Po mos të të pëlqenta. Mos u pëlqete i kishe marrë Po parasysh jese na shumë, kishin hi sikur ti miqësia. ishte. Po, do më, a mos e ky ka qenë budallik tani. Futu miqësia Ajo po një gjë, ajo Tash ishte budallik. koha. për zotin po. Budallik Ishte ajo koha, gjash. ashtu. Tani unë do marr këtë dua, jo Po, këtë po, me jap miqësia, po normale. s'është kështu. Jese mirë, mirë. Bilet. Jo, jo, mirë. mirë keni rënë, tani edhe ti të thuash keq, s'ke ç'a thua. Jo, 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 si të tham, si të jetë për Ka keq, për marru keq. punët të Kush është më nevriku nga ju të dy? Ma të dy më dukeni shumë të qeshur e të mirë. Më çmë zgjat ti? Rrofsh. Ha, Se mali. kush o manevri. Ha, fal. Ha, Thuaj të dy ti, për jo, zotin, thuaj jo, ti. më dukeni Jemi shumë të italian mirë ti. të dy. Një gjë. S'më dukesh nevrike je kështu. Nuk jam. Nuk shumë. je. Nuk jam shumë. Jam Në shumë. 5 minuta. 5 minuta, pa ato 5 minuta. I ulim ato 5 I ul, minuta. si ja ulm Pak qatë. burri, pak gruaja, pak shkrim Ulet. normal. Jam shumë i qetë thash. Sa të kulturë si ke ti dhe morë Se një fëmia. gjë. Pa. Unë e kam fillu punën qysh 16 vjeç. Mhm. Edhe kështu që i di hallet e prindëve, të gruas, të fëmijëve të gjithë, i kemi përjetu dhe i kemi kalu vetë për dorë shtëpinë, Pa. që i kemi përballu vetë. Pse ashtu na erdhën kushtet. Kushtet jo se i bëm vetë në vëllai na i na ranë në qafë. Se më ka dënu babën 20 vjet burg në atë kohë, Enveri. Enveri, për një fjalë goja. Për i gjo, Për se të të kishem ra aty, ose të të kishem fol ti me ndënu nuk unë. Po për çfarë e dënoj? Për çfarë e dënoj se ishte një familje e ndershme, familje me tradita, qysh në 1912 që kam punu për Shqipëri, për shërimin e vendit, kundra serbët. Po. Erdhi komunizmi, po shkatoi dy veta. Ha? Po shkatoi dy veta. Po shkatu një intelektual që ishte marruar në Itali. Për veteriner në Itali. E pushatu në 44. Mirë, çfarë ka pas të mira ajo koha e Enverit? Ah, po ta tregojmë. Shumë Po, të shku. mira në je. Koha e Enverit ka pas i qik mira se me të vraun ty, e? Po, ke puni prapë se kam dalë në këtë RTV e herë, po, hajde. Me të vraun ty ose me të ngacmun ty rrugës, merrte në fut të në burg. Po. Me pas sa me pas lek ose shoqëri ose miqësi, nuk tolerote. Unë me grut edhe me motrën, për shembull, kam shku këtu në Spaç Mirditës, rrugtoshem natën, në vishem lash makina kromi dhe ishte qetësia pa frikë. Këte ka pas mirë, tjerat i ka pas... Vetëm këtë kishe të mirë, Vetëm- siguri? Vetëm këtë siguria ka qenë që rrugës mund të rrugtoshe pa frikë. Pa mësu Pa arsimin. Shkolla, arsimin e ishte i detyrueshëm, por po që se mësove pak dhe kishin qik biografi, nuk të linte Nuk të me, linte. nuk të linte me ecë. Ka pas edhe shëndetësia, ishte deri diku se shkosh në spital të shikoshin. Ilaçet ishin të kontrollume, ushqimet kanë qenë Ushqimet kryesorja kanë Ushqimet kanë qenë, kontrolluara. unë të shi, unë jam, kom qenë kundra atij. Por tham, qetësinë e ka pas qetësi. Po, Se sot nga s'mo të ku rrugës ti. Kurse sot kam frikë me dalë, Po. sot. Se vjet tjetri më vjen qafë për kot, Në të mira, e. se me të ngas mu nuk më vjen keq se, por të më vjen Të qafë vjen kot. qafë kot. Kot. Edhe këto ka pas mira. Ushqimet ishin të kontrollume. Sot jam pa kontrollume fare. Qa po hamë? Sot, vëllaj se që ham, nuk e di, vëm, futi shiringën në domates, për 3 ditë skuqet, E të mërshme. edhe e ham ne. Mrena Jo është. vetëm domatja, buka, edhe Po, buka. Edhe ne buka, i ven ngjyra, i ven me ngjyra edhe bukës. Edhe djathi. Çdo gjë. Po t'jetë qumsht prap, t'jetë qumsht plumun prap nuk ka problem. Se, E zi. se kemi hangre qumsht plumun, po ishte mirë, hajt mas keqës. Por sot nuk dim se çfarë po. Po ham dhe çfarë po. Edhe pjesë e njerëzillëkut ka ikur. Ka, ajo nuk diskutohet. Edhe kjo është shumë për të ardhur A, keq. Po shumë keq, po tash ato e bëjmë vetë ne. Vetë Se ka për telefon. unë e lon, e lon, për shembull e kam, sa tu eci qike më vjen, i natë thëmë mos e shoh të eci mirë. Pse kur ec ajo s'ka ndonjë të keq. Më ndihmo edhe mu, Po. që kam nevojë. Ajo duhet ta ndihmojmë njëri tjetrin. Jo të largojmë. Hikin prej Shqipërie krejt rinia, hikin në Gjermani, në Itali, ne, në Angli, këtu vinë nga Bangladeshi. Vinë Afrikan, vinë zës, që nuk i shohim, vinë ke puna, s'unë kom pa dhe atje, ke puna, nuk punojnë në sa qereku i shqiptarët janë. Kurse këta i mbledhin i fusin për kampi, i binë këtu, u japin dhe buk, pa lek. Ata me dhe ushqim, kalojnë. Po s'kan faj ato. S'di pse kanë ardhur ato. Dëgjoj, po edhe qeverinë që kemi ndoshta e meritojmë. E meritojmë për qeverinë. E. Po, qeveria, si e majta, si e djathta, Po gjithë një hund kanë. më njësoj janë. thonë. Njësoj janë, Njësoj, me interesat e Se veta. ajo, qeveria të shohë interesat e popullit, jo. Gjithë ato ndërtime që bën në Tiranë, kur je funë shtëpiat 2000 lek metra katrore, 2000 euro, 2000, 2000 sa është, 2000 euro. Eh, Se ishte 2000. 1 metër katrore, po ku ti morun? Që Kam i 250.000 lek pension kam. 45, 41 vjet punë kam ndërzu. Sa ke punuar? Unë, thash, në kooperativ, 20 vjet kam punu në kooperativ. Ja, Ka qenë në Felipe. kur vje funi del tallet e se. Në kooperativ, futi kryeministri, futi një ligj tash, si mas siguracioneve që derdhin të paure, mori pensioni. A ka ma gjinof? Ato e ngrejnë e bëjnë rrogën e vetë 3.000 euro, pensionit Po, nuk ja po. bë, nuk ja bë fshatoj edhe 300.000 lek, që kur këtu kalon kosat, e shiko kanali sa, unë me lapat në baltën shi. Kalon koskat fshatari, kooperativisti, Nuk e do, ky nuk e do, nuk e do fshati. po çfarë do ki? Për zotin nuk e do fshati. Nuk se e do të dum thonë ne, që e kishte nuk e ndihmu. dum ne se të mos hikin gjithë këtu. Një revolt të gjithë, të shkatrohet Po, qeveria, ç'revolt, more? shka shtroj qeveria, ka tri sa dush Po, për gjash, ç'revolt, ka mo, tri. Kush të ngrihet më? Ty të rrit nafta edhe e kishe gjithë E, makinat. e s'doli në kush, trafik, nuk doli, askush. mos folmo se Të bëhet një Një U bo, jo, jo, unë për vete dalin, Dhe po, dalin atje. atje nuk dalin për me i thirë se hajde ke pëdoja ose ke pësoja, po, bro, kurse ke nafta, unë grejt nafta nuk doli Asnjë. kush, asnjë. Që ishte i patën bo thirrje me dalë për naftën. Jo pa qëllim të thash që kemi qeverinë që meritojmë, sepse po, ne jemi popull dele. A, tashi me ty jam edhe unë se ne jemi popull që, një gjatë gjatë. Ne nuk i di të drejtat po, jo, tona, më. Këtij populli ma shumë t'i japish. Dajak, të thonë në fjalë. Më shumë të po, do, përqafon. A është rritur me shprehjen që kush të rreh të do, edhe këta i rrahin e thonë, o, sa të dua unë. Po, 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 gjash, po, kush? Jo më në burg, kush s'u kanë fut mu në burg, po, jo, fut kush në burg për llafe, nuk fut kush në burg për atë. Në burg fut në rast se shkel ligji, bën një gjë që nuk të po. takon, po në burg shumë nuk të fut kush. Këto gjash e shkatrrun kombin. Ke qenë dhe këtu ti? Kam qenë këtu. Suq, suq, suq. Këtu i thonë fshati suq. Sa njerëz të mirë jeni për zotin. Po, njerëzit janë të mirë, por nuk... S'ka njerëz. Po. Kanë shku me skalamajsh. Edhe kështu gjashë, njeri duhet punoj faktikisht. Mu shteti nuk duhet vi të më punoj tokën. Jo, shteti të më japi një kredi, të më japi si, të më japi një mjet, me kredi të butë, jo me kredi që unë s'e përballoj. Po. Se llogaritë çfarë do morëm këtë, ja shikë shko. Shife si është gjysmë e grurit, është nga lagështina e tepër që ka. Toka, i pata hap kanalin, po s'ka që bën. Kështu që thash, kjo është vetëm se me mos e lanë tokën vjerë, me bo 5 quintal miell, e di që ha miellin tanë. Ku e ke shpinë? Ja, unë e kam këtu sipër, sipër xhamisë. Dija, të bësh një shpi këtu me këtë pamje. Të më japësh sa tokë? Jo, jo. A të më japësh sa tokë? Të jap tokë, po shpinë këtu nuk duhet ta bësh. Pse? Jo. A është lagështi? Jo, mirë lagështi. Po tokën mos e zosh, tokën prodhueset mos e zosh me shpi. A, që mos e zosh. Po, Pse nuk është mirë? Jo, nuk është mirë. A, s'e dija këtë. Tokën, lere tokën, kështu, punoje, këtu të futet kombonja në çdo vend, për shembull, e mjeti. Pse të parët parët tonë nuk kanë qenë budallej. Sa budallej jemi ne, mo Shiko si ne mund ta bëjsh Jo, mirë, nëse ti nuk ja di vlerën, po ato të parët nuk e zenshin tokën e bukës, e bëshin shpinë nëpër rrethina, nëpër kodra. Ka dhe gjëna tjera. Se shkoj unë e bëj shpinë në buzë kanalit aty, a? Mhm. E në knet, vjen ujtë e në përmyt, po aty ke ka qenë knet, knet dhe të bëhen, nuk ka faj qeveria këtu, dalim dhe kësaj. Aty ku shkon e bën shpinë din knetet, nuk ka faj qeveria. Ka faj, ka faj qeveria, ka. Pse e la me e bë? Mos sa lidhe me ndërtu. E vërtetë është. Ha? E vërtetë. Sot, por pra, prapë këtë tjetë, ja shiko kanali këtu. Ja kanë pastru të shi, si ranë 200 e blloku veni, e pastru, ja është tokë e vllajt, ja kanë shu dhenë aty në kanal. Po problemi është, qeveria ka këto, duhet mori masat para. Se kur vjen dimri, dije që ka përmytje. Tashi n'verë, puno hape kanalet, kulluse. Po nuk kanë kohë, mor burrë. A, s'kanë kohë. Po s'kanë po me kohë, po, po me bë atë 45 kashin ke... E pa, të tani e turizmi. Gjë, tani të lutem shumë. Ashtë më mirë ta përtërejtë si punë gjarpër. E, a ke parë ndonjë gjarpër? Jo, jo. Se tani dalin atë. Tani dalin, po. Jo, si konflikti. Dhe kështu gjash, tashi, pse? Tashi, po i gjë tjetër, gjash. Që ka kapedane. Po i gjë tjetër aty ke... Ke bulevardi ri. Ha? Ke bulevardi ri. Super pallate janë bërë. Tu bërë pallate 40 kaqe, 50 kaqe. E ka e blloku dhe ka blloku dhe bulevardin me... E ka bërë? A, me Kishe ndonjë problem ti? Jo, jo, jo. S'po me një hyrje atje ti? Jo, sur... Të më shesësh mua, vete dhe plakën prapë. Nuk e morim. Ata se bleku është, ti e bën, ti e bën ai lek, se ti del kështu nëpër fshatra. Edhe Hajde mi dalim të dyja në fshatra. E le të thotë ky llafa. Sa punë ke bërë ti? Apo e ti ke? Bujke. E, pas të mbajt në Ka rrit pesë kalamaja, ka pas sa dush. Po ka punu dhe në kooperativë, po i një bo shumë në kooperativë. Ora, a ka burra më sot? Burra? Ha. A se s'ka burra? Ka burra. Burreca? Burra, burra. Me një rë, burra. Sot ka burreca, nuk ka burra. Se të ketë burra. Nuk ka rënë rëja. S'ka burra. S'ka me. Ka burra. Po tani ka, ka, po themi që ka ikur. Se sho, sot shifrat shef në televizor edhe kujtu se është gjithashtu. A tha e TikTok, tash? Po. S'ka është duhet. Nuk janë, gjithë gjanat që jep aty nuk janë ashtu. Po aty shef gra që kërcejnë. E, e, e. Shef burra po që kërcejnë. Po që do? Që janë bërë dhe këto gra jo. sot. Po gra sot, po kanë drejt gra, pse të mos bëhen? Ja ka dhënë të drejtë ata i gjati. Po jo. Po deshe ti. Jo, jo më i gjatë, i gjatë janë rregull për vete. Po. Qa të bëjmë në shkreti se ai një gjë. Ajo të pa lajmet ne Ai, ai ti... Pse? Pse ka bërë mira? Na ka fut burrat në burg mi. Kush më? Rama. Jo, Po, po. asnjë. Kë ka fut burg? Ka fut Futi Ilir Metën. Po, e tha gjyna e pes ishte E bërë. ishte bërë si ja, si kjo dheja këtu. Pse ishte Ka bërë? bo, ka bo dhe ai gabime, se ai ka qenë president, ka qenë kryeministër, ka qenë, ka pas shumë detyra. Po mi më bën gabime njëri po Aha, gjyna po ja. ka ta ndiset ashtu mër burr. Një A e gja. pe Monikën si ishte, si zor. Monika si zoj, se Monika Ah. shko, i kthe dhe shpinën sot. E irritet e kështu. E, përpara kur ishte i mirë i afër, tash i Irritet kthe kështu. shpinën. a. Ti në të mirën në të keqe, a kthe shpinën? Asnjëherë. A pra tani. Unë ja kam thënë që ishte ditën e parë që ka ardhur. Aha. Unë nesër mund të bim burg, ka jeta ka Pa pritura. të paprita, atë duhet me sakrifiku, jonë mose, se s'dihet. Hik, me i tjetër. Atëhere, Shumë ka thënë. ai, Po isha në, të- Ilir Metër me ka ardhur keq kur e kam pa. Jo, tha unë tha e kam dhënë buk, ti si dush, tha më no. Le. Po ti ç'a ç'a bëje ti për të vajtur në burg? Po pse do shkoj në Thash ku burg? marr me një mene. Ke qenë sherxhi? Jo, asnjëherë. Po pse i ke thënë asaj? Politika. Politika e Enver, isha Politika. kundra Enverit. Ah, Isha kundra sistemit komunist, ta dish ta. Isha kundra atij regjimi. Se më ka pushkatu dy vetë. 100 vjet burg fisi. Qa Nga thua? to, dy, 20 vjet mi ka bë baba, s'pash Merdisi, dhe e kesh një gjuhë zoni, s'pash Merdisi. Kështu që, Ka Ilir vdekur Met... Enveri, vari. Po ja, prit, jo, jo, më keq se Enveri. A janë fëmijët e Enverit pa? Janë më keq, por fëmijët e Enverit, që fëmijët e Enverit janë mirë, po këto janë më keq se Enveri. Të paktën ishin Ë, më ka ardhur keq për Ilir Metën kur e kam pa pa Po, në pra. televizor. Jo, është njeri mbi të gjitha. Bravo. Është Sa njeri. po sa zemër të mirë kemi ne shqiptarët. Na ka Është shtypur, njeri. na ka vjetë e prapë. Nuk e mahet. mirë na. Nuk mahet në atë kafaz gjami Ilir Meta aty, për turp ta kenë. Nuk mahet në kafaz gjami Ilir Meta. Se nuk, Po ka- vis këtu, se po flet për këtë. nuk, nuk paraqet rrezikshmëri Ilir Meta. Nuk mbahet Ilir Meta në Kafaz gjami që ishte aty. pse? Pse? Është njeri. Po njeri janë dhe ata që janë futur në burg të tjerët. Po ja, po nuk janë majt. majt. nuk janë. Po mirë më për vjedhje ti dënoje, jepi dënimin. Po në kafaz zori prapë. Jo, jo, të dali ka burg sa dush. Burgu nuk është me nejt aty në kafaz i mbyllur. Po ku Sa të rrinë? para ma? burgime? Po ku burg të hapur thua Ku ti? Dali që gjithë tjerit. Pa shkon e bën ti në vend aty. Unë, E, por çdo sigurisht të bë tjerit, po. Shke e bëj sigurisht të bë tjerit, se me hangër me pije të kanë sa dush. Televizorin, po. Zot mos, mos ju lut Zotit. Televizor, po. Të gjitha, që po. ka mërzitur jeta jashtë? Ë? Ka shmërzit jeta jashtë? Por, E pas ore, mërzit mu- shumë ti duket. Jo, jo, unë s- Qita mërzitet me vetët vet. unë s'mërzit jeta jashtë, gjashtë. Po, problemi është që Po është ku e burgu ke- sot. Si që ke këtë hapësirën Po e këtu natyrën prehet ma këtu, gjaq. ta Burgu përqafosh që bën. gruan, Si më thua ti ma burgu është më mirë. I gali se këtu e prishëm hapet. Ua, të shi e prish. Unë ju uroj shëndet. Faleminderit. Të keni, ju Faleminderit. shkom tjetë asi që keni zemrën se jeni të mirë. Faleminderit. Dhe fëmijët plot me shëndet e me jetë. Gjithashtu dhe ju. Gjithashtu dhe ju, o gjash. Inshallah s'na kemi qit. Ju Po, kemi jo. qitë shumë mirë se keni folur bukur, nuk keni fol budalliqe. edhe Jo, duke punuar, ore budalliqet as unë po fal. pirni drogë, Ço dro, te mjell, drogë, nuk është drogë. Po, po, jo. A është ke mbjell drogë ndonjëherë në jetën tënde? As nuk e di si është. Po pse Nuk më e burr, njoh si ka as. lek? Po aç na qiti tash. Nuk më intereso fare, fare, Sa fare. kofsha bëni. Nuk më intereso fare Nuk po gjash. them ta pish, ta mbjellësh. As ta mjell, jo. Ajo, ne me e mjellë, me e prodhu, ose si dhe ai që e bën. Zotësia se me drogë Për ato, zotin po. ato vile që janë të bëhet atje ato pallate, nuk bëhen me, Nuk është zotësi. me djerës. Shkatro. Jo, nuk shkatron. Nuk bëhet me djerës. E po se gruri nuk të shkatron. Po nejse. Gruri të shk... Djeshtin ton. Po nuk e merr djersët, merr djersën ta. Gjash. Shëndet, gjithë mirat. Faleminderit, mirë u pafshim, kalofshim mirë. Faleminderit. Pafshim. A kur do ta Tani do ta hedhim shikojeni gjatë këtyre ditëve. Dhe të shumë bukur. Hajt mirë u pafshim, mirë u pafshim, kalofshim mirë. Faleminderit. Rrofshi. Ha. Amin, amin. Faleminderit gjash, faleminderit, qofshi shnoshë ju, qofshi mirë. Ai mundet të gjon këtu, ali ta ka këtu. Po gjash. Hajde sa harrove këta, që këto ardh prapë këne. Dëgjoj. Ah, Gjoja qa i thoje grua, s'ka sile ta lash. Po nuk i thash asgjë.